Sot do bëjmë Golfin 7, 7.5 në fakt, me qenë tamam GTI, më të bukur që keni pa ndonjëherë. I 2019-ës, kjo ka këtë veshën shumë bukur blu, ka këtë front lipin të Maxton, po i ka side skirts Maxton, edhe difuzorin Maxton e pasqyrat i ka karbon dhe shifni të gjitha detajet. Aldi di ve edhe frenat e Porsche-it, po të janë si semi slicks të gomat, të disqet që ka, shumë bukur janë, 18-që, pasqyrat karbon. Të ja kam sjellë të nga Anglia, gjitha, shumë e bukur. Marmitat janë Remus, komplet, jo vetëm tipsat, është komplet Remus, kanë ardhur nga Gjermania, është i Golf 7. Golfi në përgjithësi, GTI të mërësi që të GTI-a parë, janë si mretat e hatchbackëve, kampionat për herë kanë qenë GTI-a, që dhe njëshi, ka dhe bishtin e Maxtonit. Kësa i shkojnë si i bën kontraste me ngjyrë, nuk duket shumë e ngarkume. Për mendimin tim është shumë, shumë e lezetshme. Këto kombinimi i ngjyrave është fiks e kuqe me të zezën edhe me atë blun. Edhe mrena do e shohim se edhe mrena vazhdoi e njëjta logjik pak a shumë. Edhe frenat e kuqe, GTI-s, të të fenerave që ka të kuqe GTI-a. E ta shohim motorin, se edhe aty janë bërë ca gjona.